E që tash jena gati. Robi plaket kur don vet. Robi plaket kur don vet. Bravo, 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 Benti, bravo, Anisa. Se unë emisionit që tash ja nisa. Uop! Ton atë energji e ki, bre. A di pse? Pikujna? Kush ma ka pi Lynxin? E kum pi vet. Mirë mrama, Klan Kosova, Robi plaket kur don vet edhe këtë të djel. E për hajr, Bajromi ju koft, o vllazni, sidomos juve që keni agjeru, Mentori, Arsimi, Poli, Patrisi një dy dit, unë një pes dit, Santi, urime, Bajromi, Urime dhe ti. Me të natë mirat. Ku është qaj mikrofon? Bjerë ma qatë mikrofon anis të? Po. Bravo, Begramos. Se këta të ferizojt, alo agjerushëm janë edhe për Bajram. Ama një e. Jo, jo, kështu një, shkru një e, po më vynë diçka me në gjithë të. 30 ditë Ramazanit, as kom hongër, as kom pije, o kur vjen dita e Bajramit, o bashkë me lalën shkojnë xhamije. Kur vjen dita e Bajramit, bashkë me lalën shkojnë xhamije. Faleminderit shumë. Sonte nuk ko me shojt, se është Bajram. Okej. Pushim, a? Po jo, po s'ka kuptim. Pse po kesh, Santi? Se e di që Se pe din, a? s'ndodha, jo. Ani, ani, nasht, qikat janë me i dasht. Kjo studio e bukur që tanë ditën e tanë natën, bile ka njerë dhe mas dite. Po më komentojnë, kush ja ka bo këto, e ka bo Urban Interiori, edhe një falenderim shumë i madh shkon për pronarin Sabriun, i cili ka nejt këtu tanë kohën me stafin, edhe me vllaun e tij Mustafin. Jo, po me të gjithë punëtorët e tij, do me thonë, deri në 6 mëngjezit. Faleminderit për një punë të mrekullueshme. Lajmërohuni në Urban Interior, kush don me zbukuru lokale, banesa e lloj-lloj shtëpi e të bizneset e ndryshme. A, që kjo është qajo pija që po më tranon, po më tranon mu krejt. Edhe goja po mirët, a beso. Krato ka të me ti qita. Ku qaj të bu? Është problemi që pije energjike me shije më të mirë nuk kum pi deri sot. Pro, le që t'jep energji, fokus e qëndrueshmëri, po është e mirë dhe shumë për shëndetin tën, Santi, për shembull. A ki frajer? Jo. E, kur ta bësh një frajer, pi neve një palet. Pasha shpi në ko me të palu. Problem është. Problem? Luxor Hoteli është, si t'i kaloni kufirin e Kosovës, pro, n'anën e djathtë, si të futeni në Maqedoni. N'anën e djathtë, kush don mu relaksu, me lloj lloj lojna të ndryshme aty, do me thonë, s'keni nevojë me flajt. A që doni me flajt, dhomat i kanë fantazi. Pro, shkoni në Luxor Hotel. E Vespa nga Mita. Vespa është ilaç për kolonat e Kosovës, sidomos Prishtinës. Patris, për hajr motorin, ata dhan ma lira, jo? Po, zotin, pak diçka, a? Ja, Mitën e kemi number one, aty ka Aprilia, ka Vespa, ka Piaggio e ki marrë ti. Bravo. Javën tjetër, se sot Bajram po ta fali, javën tjetër me na pru këtu. Çfarë ngjyre? Si leta, të kaltër. Të kaltër, ta? Ta në Kërçovë thojnë modër. A din si kur të bëhet syni modër? Po. A po do me të kazu që që janë ngjyrë modër? Pa e pa të s'ka? Bravo, Mita, sot për Bajram e kanë ardhë dhe kanë marrë motorin. E kanë marrë motorin se E kanë pas një farë organizimi aty, a javën tjetër Patrisi e bjen Piaggion, kanë me na pru Aprilia, kanë me na pru lloj, lloj, lloj motorna, motora është ndryshëm që i kanë ata aty. E, ti Santi, qa kemi na kallzu naj sen? Naj farë sponsori? Sponzora, po, unë kom me ta kallzu pastën e dhëmbëve Bron, e doktorit Petrit Ademi. Ku është? Që e pasta Bron, kjo është ajo e thjeshta. Që sa vjet e ki dhëmbë? Unë atë që 10! S'ka rast! Veç, asë një! Kjo pastë vjen në të dy llojet, është extra whitening, do më thënë për me t'i zbardhu dhomë, e kemi edhe për mbrojtjen e mishave të dhëmbëve. Po. Bravo, Broni. Që do në të avane, këto me marrë me vetë në shpi. Asnjë s'ma ki dhonë. Po, është zotin? Ja. Fort, kuft! Faleminderit. Diçka tjetër? E kemi edhe Qigo Klima, n'dash me bo nxehtë, n'dash me bo të ftohtë, plus nuk harxhan, kështu që mundi mi porosit Qigo Klima. Pompa termike, do me thonë, ma kanë montu edhe në banesë të one. Një punë fantazie kanë bo, harxhimet janë minimale. Do me thonë, kur të vini me nejtë të one dimnit, ju kami. A verës me bo me ardhë. Verës me bo me ardhë. Diçka tjetër s'kem, ja? Jo, kemi edhe reklamimin në aeroport. Veç du na mi këshyrë numrin edhe një asë se këmë se. Unë të kallzoj. Që shë? 160. Jo. 165. Edhe? 049, 165, 444. Bravo. Se 160, 444 e ka pas Sinani. Para 25 vjete. A ko alo? Sa vjete ke pas ti para 25 vjete? 5. 5? A një që kjo a ko alo që me thira, a dhe numrin e ri? Më pëlqen shumë. Sa kemi me reze? Ta unë shaniteze. Bravo! Pak para se me thirë mësafirin, a din javën e kalu me beqi met një vec kur qyshtë një alilsha? Hala si kum mësu! Shumë keq! Pri Shqipnis, kogja po më qojnë barsoleta, disa pi përkthej, pi bëjnë në dialekt Kosovës, që me tinglu për neve. Kujna pi bëni telefon? Kujna? Ku do profesora që në të poshtër. Kujna i bëni? A di kujna pi sigurimit, atë në klanit, a 2 metra. Ani për shabatën, fal! Lajm Rover! Lajm Rover! Po s'ja qinjonë në asë gjirimet, asë kujna e që. E nali. Po, e nali, këtë. Nali ka mirë. A që shkona një i vogël. E, një usta, do me thonë një mjeshtër, e ka pas një punëtor Loni, i vogël. Edhe do thotë, Loni, me 100 lek, edhe shko bli djath. Edhe Loni i merr 100 lek për me shku me ble djath. Rrugës, Dilja. Tash qysh ka mujtë me pas emnin që kjo Dilja, Fadile, se Dija ka emën. A ka të femrave? Ha? Nadile. Nadile, më se Dile, Patris. Ti pol. Nadire, Dile, s'shkon. Me në tërë qitë e jashtë? Edhe, sigurimi. Edhe, Dilja, ku po shkon Loni me ble djath? Jashtë 100 lek, se e ki po thmija i mojnë pore që të tutën më zbi upën. Thot, a do mi fitu edhe 100 lek tjera? Aj po, qysh, mësh me dit ku e kom pidhin, për para mrapa. A tha, dile mërë për para o pidhi, ajo fustanin vrap, tha që ku o mrapa. Edhe ja merë 100 lek, dilja. Kopilic, kthehet kë, ku o djathi, Loni? Tha, jo, tha, më upën lekët rrugës. Merë edhe 100 lek, shko blena djath. Qysh mi hup? Shkon kjo apet aja dilja. Ha, Loni, ik, ik, ik ti, se mi more. A don me i dyfishu ato? Se tash e ki shumë të letë. Aj, po. Ku e ka pidhin dilja? Tha mrapa. Tash e mrapa, sa dhe po mrapa. Ajo, vat. E, o noni, a qifsha e mërë, Në dyqan kthehet. Ha! Shka bu i hupe prapa? Tha, deri sa të ze ven, pidhi dilës, djath qëtu nuk ka. Fërca nej, fërca nera. Që kjo ku ka konë gjajë Na po ka ju të që Bajram, se pasha zotin. Njoni të munu me nëzoni femën, Anej, knej, fërca, mërca, ajo të e lujt pak Hoxhenicën. Edhe tu kalu ka moteli me kerr, ky me atë femrën, ajo, e ka dole, tha se qëtu e ki një grup. Mi pas ka ditë kretë Ha? dhe grupa. Jo, mër, jo, mër, jo. Po shkon njona te gjinekologu. Është gjinekologu dentist i pjelit. Seriozisht e kam. Më fal, a je gjinekologu? Se deshta me bo një kontroll, ama ajo copë. Ai, jo, tha, teknik jam, tha, veç muj m'ja shu, tha, një sy, s'ka problem. Si për kerr, me të qysha, atë, kër shkon, atë, jo, tha, unë jam ai, po tha, muj m'ja shu një sy, se nashta s'është naj problem shumë i madh. E, tha, pasi, pasi që bëri dush, tha, vike vërdall lakuriq nëpër shtëpi. Pja bën gruja. Se burri, a din, tu bo tëshë, tu sill nëpër shpi, a din, do të qenë, kështë, kishë a din, për nonën, shpi tem, sill në cullak. Ajo, o, tha, msheli perdet, tha, mbylli perdet, tha se menojnë kojshi që jam martu vetëm për lek. A kuptu qëto, a? Qysh kesh Patrisi i pari kështë e kuptova ne. E ajnë çka ka dash me thonë? Ha? Bravo, Patris! Po te, me post, ma, thot njeri kojshia, ne ke po ai me një të vëgël që të sinë dhe përshve, msheli perdet burri jem. Se menojnë që të ku martu veç për lek. A unë në fillim se kum ditë që kiti lek. Tha, dje tha jau çova, tha, 25 njerëzve një mesazh në telefon. A muni me më thirë se më ka hupë telefoni? Tha 8.25, tha më kanë thirë. Tha duna me ndru shoqnin. Po te, ti shkrun pi numrit tënë, a muni me ma cingru, se tha më ka hupë telefoni 8.25, të tha, ketë po dalë. Ama me Ramazan e konë, me Ramazan. E, a di kush ma ka qu që të vic? Qysh e pat emrin ai? Ai Gjakovari. Arti, a? Arti, a? Arti, Arti, po, tash, ju ka rritë menja. U bo pjesë e emisionit. Ama po, ama veç ka 600 euro jem tu ja marrë një. Robi shqiptari, tha italiani dhe gjermani, po shtynë cili përzën murin e Berlinit me kerr. Tha gjermani me një BMW 7 që a bam, kur gjeq. Italiani me një, me një kësi, një Alfa Romeo si të lirakët. Jo, po të banes. Bam! Kur gjeq. Shqiptari tha na kerr s'bojna edhe pe merr një asi fiqe, a din, të kneshit asi Fiat i vogël, fiq. Bam! Kejt muri i Berlinit, mëre, me gjithë murin kinez atje të rrëzu. Qysh, mëre, po ish po dojna me dit, kur e qelin mrapa, ai maqinën mrapa e ka, fiqa. Kur e qelin përpara, dy shqiptarë, dy krymadh, qështu në gepek aty. Se po keshni, kjo s'është për me kesh. Kjo për me dek të kesh. Krymadha dhe krymadha. Kjo o konë edhe, kjo o konë edhe në shkollë. Ngule baskinën në mur, aty në gozhdën me ngul mur, gop, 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 s'u ngul ke, pse? Tha o vllovi jem, tha, jo, tha, unë e nguli, tha, gozhdën me kry. A jam susja, hajt, bam, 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 s'po mundet. Tha, s'po mujshe, o, tha, vllovi jem, tha, në klasë tjetër i pështet për muri. Një familje krymadha, e, s'po hupim vakt ma shumë, pe ftoj musafirin, kthehemi pas pak. Bendi a jeni gati? Ju hidh për zgati. Please, welcome. Kon e kena për musafir? Të preferunin tonë. Cili? Vullnet Krasniqi! Vullnet. Ku jeni dhe? Pse veç femrat pi sill? Ajo deshta me sill ty dhe pa pa fakt. E ai qaj tipi që e hupi djathin. Po? Me pas kon e kish fitu 100 lekë edhe një kill djath. Se veç për veç një mundësi e kish pas. Për pasia numër një. O, zot e vroftë atë. Fitim. Qëre, me hu paret i ka hup, ama pel kapoti, he. Po, dhe. Ti shakon si qaj Loni kisha thonë, o, qifsha djathin e rëndë. O, O, ti fol bre? Hajde jina dhe ana. Me 200 lekë e poshtë dilës. Dino, faleminderit që ke gjetë kohë me ardhë. Faleminderit që më keni ftu. Qysh po doket. I vetmi late night show në Kosovë. Po, po, po për momentin po. Për momentin edhe. Respektu, na kanë ardhë krejt edhe faleminderit edhe ti që gjete kohë me ardhë. Ish gjatë kënaqësi, super. A ke pushu hiç këtë kohë? Qysh po menon pi pram shita? A, kështu. Sa po lodhesh? Pak po, edhe pak po. Bëtë po punë. Prej dalës. Kështu, prej Big Brother atë po. kështu, a je qetësu këtë? Po, më shishë, super. Po mu s'ka nejfarë problemi, unë menjëherë jam dalë shtu në punë, ditën e treta, të katërtën. Qysh jo mërë se të merr malli aty? Po, dhe, jo, be çfarë, se s'u bëj ke me nejtë, s'muj me nejtë, as s'më rrihet, bilim, kështu. Santi, po të dojke shumë. Po, e di, e di, edhe në këtë e du shumë. Prej fillimit të Big Brotherit e kom përkrah se ja kom pa kapacitetin, më ka pëlqy shumë si, si gazetar. Po nejse ma ka ndru ah. pak mendimin, se e kom pas pak ma ndryshe. Po. Çka ka ndodhë? Po kur e kom pa mrena, mu më ka dok që u kon lojtari ma i mirë edhe me kapacitet ma shumë të atë. A, që kjo kapaciteti ma ka të shqina në edhe mrena. Pasha zot, a si, si ma ka më bo njeri inteligent e kom ditë që kom shku për lesh. Se kush... Me konë mushtyje. Po, dhe... Inteligent është okej, hupa, vesh po rritë të në gjakuzi, bile. A dhe në mëse s'kam gjakuzi të shtëpia, tash hajta shfrytëzoj këtë, 3 muaj ditë. Ka shku muhabeti me Gresën. Po. Unë e t'isha ardhë aty, qa po ta merr menja qysh, a, a kisha, a kisha mujtë me bo nejsen a jo? A të, a qysh po menoj? Po, a, kështu ma vetë. Po, dhe? Po, po, ma vetë, po. Po, besoj... A, kom pas venin që të treshi, o, kom treshi që kë? Treshi. Cili je ti, njëshi, dishi, treshi? Po, dhe, ke pas venin se bili që e kam burri vetëm që të. Taman, kështu. Wow. Çfarë deklaratë bo? Se i kena pas do bebusha, që të. Allah ile, kush janë që ta që po martohen? Plot, vallaj, sa dushki. Do me thonë martohen, Po, bojnë thmi, po. Din gratë të Edhe ta gjujnë ty, ha? Edhe ta gjujnë ty. Pa i një vallaj gruja, garantët me ditë. Sa të në krevet aj kur të shkon natën, masi e kryn me atë djalin. E qysh pi bojnë që ata fmi? A? Qysh pi bojnë fmi? Pa i në mëngjes ai quhet, a e ke pa pa kur gjohet sen. Qysh jetë, qysh jetë në Pasha mëngjes. zotin, Po dhe. kur ka më ndru ora, beq tash a ndrohet, që tash, Nuk e a di. ndru. A, pa ndru, ora të majtë e një po. me ku ku harrova. Sa transmetohet Unë emisioni? zakonisht më qohet në shpejt, tash nata pas më qohet. Po dhe, po, po get, a din do fëmijë si ja pak si të shulla. Po ata femna nuk janë, ata fëmijë bojnë. Po dhe, Veç që birën tjetër e dojnë. a, Do me thonë ka plot vull. po, po e vërtet. A më qëre, janë dy kategori ato. E, që to kur s'ku mujt me di, qa puna që saj? Sa ti, merri që të pore shkëpje një kafe. Lafet burra, lafet burra. Burra kena me bo. Pore. Po, a do me ta nxeh pak? Që farë? Tamam që kështë ma veti për lafet burra. Po. Qëre, janë, Aj ta nis, mera nis e shkën e pëni të shka. Se për më duket na po sijet. Na një kamerat, pa Zotin. Po, se jeni mësu ju mos me na dho, e me na maltretu. Qine me unë shta. I martu si... Jo, Pre, se s'është nefa problemi, po... di se i martu si jam. E, a dy qysh janë dy kategoria. Janë kategoria e parë, a din atyne që nuk janë shumë të edukum, nuk janë jetojnë ma shumë në për zona kështu rurale, nuk e kuptojnë që janë kur si ka ra me kuptu, a din. O, ai nuk e din edhe s'ka me kon me fol as me kur... Po, dhe as nuk i ka ra në i farë E për katuna, po do me thonë që kone për fshatar, po. Po, ka, a din. Po janë do të se tipa që janë në për familje kështu ma kështu tradicionale, a din që kanë, që na është shumica e qatyne, edhe ju bjen me mojt familjen e vetë. Po, kupton? po, Që ai të rohet më martu, që ashtu ju ka mësu kryt, që ashtu e ka pa krejt rrethin e vet, a kupton? Edhe unë deri vonë që ashtu kom menu. A kupton se kur jeton me një katon, që ashtu e menon, se këtë çka sheti për rreth. Që ashtu e shet, rabësh, krejt i shet, po. dhe, U martu a kupton? djali mi, që s'u martu, a e krej, po, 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 në shkollë, a kupton, në shkollë krejt folin, se profesori fol për pedh, a kupton, krejt sa në folin, edhe ty deri sa se shet tjetër. Një ditë, në klasë 6, Në klasë 6, më fal profesor. Ish për pidha po fëllë për lo. Ko është barazia, Po, barazia këto. Nord A ju biologjist. në se mos, këto ti. Nord biologjist, të dalë me spjegu në, fal. Po, Po, me thonë- e tash edhe kategoria e dytë, E dytë. e dytë që janë pak ma përparun, e qëta që janë ma, qëta janë ma pa lidhje, që e din krejt sistemin, Edhe apet, po në kry, e din, mu që ato tani më dhimen që ato, më dhimen qikat. Edhe që të gratë të më dhimen, a kupton? Se unë e kum nejtë edhe me shumë gratë që edhe e dinë. Që, po, që e dinë. Po, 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 ekziston, ekziston, po më duket një farë pajtueshmërie, a kupton? Aja e gra në tjetrën anë, kjo e gra në tjetrën anë, a kupton? Hibrid, hibrid, të të të. A ku të shkojnë ndaj darsëm, shkojnë si çift, a kupton? Ata këshia ka i thojnë bravo. A personalisht, a një, a një personalisht si? Po, ka tha dhe po, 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 ja, po dhe. Ka ves për burra, se për Po, dhe për burra, po dhe. Po, po jo, një burrat, po. Po, dhe. A problem. Të ja, po, një, kërë ma po, një në fanë se jot, jam. Me thonë burri jetë, Ma shumë se fans. Ma shumë se fans. A e ka burri jot një bank që të... Ja, ko po në Instagram, se jo shfat. Në stories, di çka dur. Ma spjegu një sen. Qa dur spjegoj? Më shkrujnë shumë. Po. Edhe djem të ri, do me thonë, unë në 2016 e kom qenë Instagramin, edhe unë e ka njerë postoj edhe në fitness. Po, ka një herë? Ko që si shpesh, po, e kam aty, do me thonë, po, po. Nuk jam pi tyne që postoj shumë kështu, postoj shumë kështu në për plazha, në për adin si zene, po, fitness po. Po. Jo, të mira i ki fotot, po, po. Qa, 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 o puna? Për para nuk kanë pos kogja bole me të shkru kështu direkt, që të është rinia, do me thonë, Pes pare si jopë. Jo, dhe të shkrujnë në Direkt. Po. Dhe a ke pa dhe një trend shumë të ri, e që ty në djemve që po shkojnë fitness. Po. Dhe që po kanë shumë si influencer, edhe tash që po bëhen pak dhe të famshëm ndërkombëtarisht. Po. Edhe hini, hini, hini kështu komentet, shumica e tyne krejt i shkrujnë jashtit. Po. Kështu është patriarkal, i prapambetun, është homofob, a vjen? Po. Po tani rriqin jakona. Jakona. Jakona se që ajo e sjell pare. E mi shkru A po kupton? dikush, a e fshin. A? Nej, Jo, jo, hiç, hiç, jo, më qa, shkruj qa dush, jepi lajka, se kryt e ka të lajkat, kryt e ka të riqi, kryt e ka të sponsorat. Me kështu, e mu mos ma ka bu kush me flakë. Ja, ti ndash me dhez, veç të g***ë, të shojnë për para. Jo, la. Po më lej, në Instagram, jo. Nej, se që rëtu shumë. Kur së është vërë me eksperimentu. O, së t'jo falë, bre. Po, së të najzan. Në rëdo pare, shumë të najzan. E ku pas një shok, kogja ma i vjetër o konë, edhe kogja një farë mangupi i Prishtinës, s'kisha pas qef m'ja përmen emrin. Ja, ja, mama, please, s'ban, qështu. Të dhe kusura, din unë e fëmijëm konë. E në tavolinë e nisha, din shumë ka, ka qenë kështu, ka pas sens të humorit dhe shumë ai garexhiu konë. Ama mangup, po, thonë mangup i këtyne jeshit. O, tha veç tut na tha më pëlqen e mjetë në dorë, ose pa e provu, tha. A din? E, Ja, valla, me strat kena kogja në strat, Po, valla, edhe të më shef. Dalin knojnë për dashni, kur t'jam një në kongt. Ta me menja, a bëdin, Po, aj çfarë, hamshori është, se, a bëdin. Po tani, Gjinia s'dihet. Po dhe, ja, pak dihet, se e marrin një qike qesin në të video. E, bravo, po. Me dhe me ka ja po vune, se janë pishkon për mrapa. Ajo qika në videoklip, atë kështu, të Kneviq m'ja pas në mikrofon. O, vllau jem, s'ka mujtë me marrë, në videoklip jo marrë dhune. Se vllau jem ka pas me marrë pjesë këto. Në fakt, më të ka vllau i vetë veç u vesh, tani, u drag, Po, mëre. Prej bendit pytja. E gra, mos, mos falem, mos falem në të popullit, të thonë. Lind ben, se prova mu bona e kush, s'munët, s'munësh, se një këmë thonë në, a vëdin. Do me thonë lind, pas që debat, lind, e E kena pas, Ka pas që debat, po. Ta është i krejt, nëse doni me dëshmu që të sen, Si fmi ka dole njerë, po. E qysh e din ti si fmi që je straight? Qa ashtu? A din, a din, Nuk e din. Që kur jëm koni vogël, 2-3 vjeç, Po. jëm hi nër kauç. Edhe kur zhvishin kojshiket e shoqet e nonës tem, unë nër kauç, jo prek shakomt. E pas ke fetish kam? 3 vjeç, fetish i kom kom, Po, në një, edhe, edhe se thesh jam pak, atë. Po me thonë që po thonë që qysh e din si fëmijë. 3 vjeç, marakli, jem konë si fëmijë, që kum ditën e po. Edhe dikur ato më mësun. Se ato ti dikush që vike për herë kush më re, mos keni naj qenë, naj mot. E dikur më mësun. Hajtë se Roberti, po. Ma ne janë ishin mund dresh, ka pak kemi lidh, hajtë. Po, dhe, Do me thonë lind. Po dhe, po të pëlqen, se qëre, ti si djalë, qysh e din që je straight, është që kur, kur bësh, kur të vinë hormonet, e shen një qik, ta qanë. Qashtu. Njajtë është, sikur këtë e shen një djalë, ta qanë ditën e mirë. Do me thonë, njeri lind, s'ka shumë, a ka dhe prej atynve Që me pej substancave narkotike që kanë mujtë me me mjë ndru naj sen, a din? Po, po, ka, e di, e di. Kjo është dhe kulturë. Te artistat, te kangëtarët, te këta që që i kanë provu tona dikur, a din? Jo, a nashta e në konë marakli, po. Jo, jo, jo veç te artistat e këngëtarët, po edhe te njerëz të thjeshtë, që i dalin për rave, për shembull që shkojnë për party, po. që përdorin shumë droga, edhe ata kanë shumë qësi eksperienca. Po, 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 jo. Ajo, ajo nuk do me thonë që është, që është E që aty për që aty... Po, dhe, se shumica drogave që mujnë me konë, që mujnë me ta, që shpeti trunin, ose libidon, ose... Qashtu, qashtu. Kej trupin mundet me të hi që asaj dhe media, por nuk është një sen, ti pse eksperimenton, nuk do me thonë që, bo, është ose që je. Edhe pse e fole me Gjakovar është, hera e pare, eh. e dyta. Po, që kjo në, po, jenë vetë mi që i qesin vetë foret edhe nuk i dhënohen e që dhe do me thonë qa që ka fore për Gjakovar, s'di pse ka metë kjo, po ata vetë kanë lujtë qokën me vetë vetën, po. edhe nuk ja unin heq. Është ajo, pse bre vëlla, se kur u shku Prishtina Alia, kur u shku drejt Zaku në Gjakova në këne, kur i ka po alamet djem, edhe tanë konë të folë për femna, edhe marakli në femna, pse bre vëlla po folin për juve që jeni Prap e kthejnë numër. Po dhe. O, tha vesh një o konë, tha tënë të kena qiq atë. A dhe që... A dhe tha në ka mirë zonë. A dhe Gjakovari ma mirë që kum një kërë ndolë për Big Brother. U koni pa Gjakovari. Edhe kë shkru status. Tha, pi qia, na qëta e patëm, tha qëta na murë Drenica. Pushtetin ja morëm, ke. A e zbusëm pak, po, po, po në një halal. E, sa është bajram. Ti më të është edhe para, po hajtë pa që dhe ty zemra eme. Shkojna me një kong Anisa dhe Bendi Robi Plakët dhe që po që në dhonë në piano edhe kthehemi pas pak. Hajde. Një pjesë të jetës time ma more ti Ti ishe dashuria, je edhe tani Askush nuk do afrohet, nuk do guxoj Në 1 milion a thoje, nuk e harroj Çdo ditë e adhuroja, mos qaj Të më shkatroj të lejova Baby, e lumtur ti do jesh Dhe pse do më kesh Do të shoh ndjenjat e tua Baby, gabimin tim unë do ta fal Shtriju dhe bute nga dal Po mos i thuaj kur të dua. Baby, e lumtur ti do jesh Nëse do më kesh Nuk do ndryshoj ndjenjat e tua Baby, gabimin tim unë do ta fal Shtriju dhe bute nga dal Po mos i thuaj kur të dua. Bravo Anisa, bravo Bendi. E kujna ke qke, Florit, a? Gjëna që e laj muzikën, deraj djali. Kishtë një zmukësy pak më duket dhe video, s'di çaj. Kështu në foqja, Jo, kështu. po me do video po kthehet, po. Tash kështu po kthehen njerëzit. Po, Po më në video, video story. ka herë edhe kënena, Po, po edhe. kënena, Shke ajo, tha, e, tha, në unë që, tha, po më quhet diçka din, e u tha, të këshyrë mashkujt. Din, o, tha, i ke vesh brek mrapsht. E, më zdoni për teme. E kemi një rubrik na Santim me spec. Kallëzoja be specin be njëra, ta ka po për të specin. Se di, se besoj. Nejse kom këto pak të ngusht, po... Pret një veç pak. Pret një veç pak. U, po të madhe pas. Qërë po na? Qërë specin, po. Shumë i djekë të shajë. Santi me spec, po me thonë, A ki edhe naj pytje për Vullnetin të qështu që është motë që se lushë? Ja, ja, unë s'foli këse, unë e jo, të me vetë, qa pas unë e gjithë ku të më vinë kësi Big Brotherit? Bravo, hajde. Nice one. Se unë nuk e kom prit që kom hi Vullnetin Big Brother. Nuk e kom menu kurrë. As unë s'e kom prit që kom hi. Unë me shkore poshtë vetë. Me shkore poshtë vetë. Hajde. Ka qysh ardh puna me hi Big Brother, te? Po. Se vendose me hi? Mas pari desha me, unë e kom pas problem që krejt njerëzit që më kam po, mu më kam po, nëpër debate, në punë teme, edhe unë në punë teme jam shumë nervoz, krejt kohën, se e bëj me dashni, po, po, edhe bëj pak ma shumë entuziazëm, edhe kur e kam naj temë, gjithë eskaloj, po tash njerëzit që ashtu të gjykojshin ty, e din, qysh ke dalë në debat, qysh je sillte me dikën që ju konë naj ministër, naj kush, naj farë personi me ndikim. Edhe më vyke me kalu prej sajna, më më njohë pak ma shumë, A më dini? Edhe thash, i vetmi spektakël që më në dikush më njoft ma shumë, më pa qysh shona, qysh flej, qysh ha buk, qysh foli me njerëz zakonshëm, u kanë që kë. Edhe e dyta, do isha se më patën lodhë burrë, se krejt, kur më njefshin njerëzit, që është burrë dhe me një gru. E nalë ke kjerin burrë, a më dini? A, se mirë e ke bo aty në debat, po. a se i gru, se vyke 5 minuta, më ju kujtu. Kush është kë se gratë nuk kqyrin debate, nuk kqyrin politikë. Edhe mu më vyke me kalu për një, sojna pak si është 20%, me kalu të që këtë 80%, edhe tash po më njohin, tash shumicën e njerëzve që më njohin janë gra. Asu s'kqyrin po. debate edhe po dhe, edhe janë bo shumë bajat, edhe dësha me bo pak detox, me, hi prej, me ik prej telefonit, me ik prej lajmeve, është fantazi me nejt 3 muj pa telefon, sani ma i mirë n'jetë, 3 muj pa telefon. Veç që më bo marak që tash këta të bendit që e bënë në qatë pytje. Pas ka dikush në me dyshime. Do dyshime. Se ka njerë unë edhe adin shtu... Ka njerë për hajgare të thonë. Edhe për hajgare, ka njerë edhe stresohë në gjatë xhirimeve ju bërtas. Do kojnë. Po, po, po puna që të. Po, ma he, që kojnë? Të ndishëm kojnë. Ja, s'ka lidhje, mirë është me kojnë. A, po, dhe po, po, nuk, nuk, nuk të bën kur gjë. Nena. Ja, ja, nuk... Jeni ma ndishëm ajo? Jo, nuk është e vërtet, jo, më shumë nuk s'ka i kur. Nuk është heqin. Heq, nuk është, ajo është... S'kisha menu, bre, për... Ajo është stereotip, ajo është stereotip. Qëta janë të rrezikshëm. E, po, dhe. Më thonë edhe lëshojnë mjekër edhe duke. Jo, se... Më thonë s'ka lidhje. Se, jo, po ekziston që këpa stereotipi, që me të me pak ma kështu të bresht, pak ma emocional, pak ma sënë, nuk është as pak e vërtet njajtë. A dallojnë qita që i kanë edhe gjestet si femra, dhe më thonë ata edhe, edhe, edhe gjatë shtatzanisë, nonës dihet që edhe të shku te gjinekologi, ah, jo, Nuk do me thonë, nuk do me thonë, unë, jo, unë e kom taku shumë njerëz që janë ma shumë të feminizum në kuptimin po. e sjelljes, sa po nuk janë Nuk janë. Nuk do me thonë, hiç nuk ka lidhje, qysh sillesh ti, ose qysh veshesh ti, ose qa ka lidhje. E, po, s'ko ka konë, bro, që Te ke e ke marake, për një nëse e ki për dikon. Do, do ta mansh ta rejnë tavolinën, Qa që në të shme tu? Po të se ai që u shku në polici me denoncu grun që e ka re, 2 hmm? metra i madh, që është, qysh e ki emrin Fadil, so je i gjatë 2,10, so kilogram 140, e këshyr, e këshyr, qëtu më stej që tha s'më t'i shkruje, që du me thonë, atje, i madh se gjoja e ka re gruja, po, e? E, kthehemi pas pak me rubrikën Santi me spec. A ne e kena porosit, a kena porosit edhe tavolinën. Vjen, po. për vitri. Për vitri këtu e ki. Kena porosit e shqiptarët, po. Se kena porosit te Urban Interiori, se qëtu e këshe pas. Bile, bile, qëtash du mi thirë. Që Sadiki? O, Sadik! Alo, por e ke lidhë, është të kristonal ke. Ama Sabri që të vish pak. Sabri, Po xhirime em loqk. Jo tepër mirë. Kurgjo s'ka ndryshu, kurgjo s'u prish me leda, me krejt fantazi e keni bo punën, veç po na vyn edhe një tavolinë ku montohet roleti, rubrika po. Ç'pe din Santi. Fola po të bën. Ë Santi me spec e shkruni aty një far një far logo, po. Faleminderit. Dillën. Thank you. Topat e vegjël janë vallaj. Pa lidhje, vallaj. Njonin knena, njonin anena. Mes pes, as U kry. pak ma herët. E si Me të me po, lerovin, këshirët Robert, këshyrte. Kape topin, topin dush me kap, Okej. si dhe onash, plastikë zez, Edhe? qa ashtu, hajde, Ata të Po kondrëtën. do të kondër. s'ka lidhje. Kur s'kom luajtur rolet, për çfarë s'pe di. Ue, Pra, prit. Është një. Treshi i kuq. treshi i kuq, Treshi i kuq. vëllnet, bënë gati. A ke bën herë treshe? për? Jo. Ti s'po zgati. Çdo sen, çka kemi? çdo sen të më lidhë me tresh. A një me vullnetin, a ku po? Të ja parash trupit e vetit. Okej. Po pëlqen që e jotja. Hajde. A ki bua? A? A ki bua? Jo, jo, hajde vazhdojmë me pyetje. Nuk është qëllut, kësha përgjigje. Po, dhe. Që se po lidhët, A? thonë. Qa kështë e pas qef me bo e që s'ish marrë vesh kur? Vullneti të thonë, treshe! Ja. Që kisha pas qef me bo diçka që s'ish marrë vesh kur. Po qona pak në kom se s'po më Po e shumicën e... Ah, pret, pret, pret. Aq këne. Vallaj. Do më thonë, mos A të mja përmen emrin ajo? mos më marrë vesh kush. A të mja përmen emrin ajo? Çka A qysh dush? Çka dush? Qa kështë e pas qef me bo që s'ish marrë vesh Qysh më mund të përgjigj djali, Po, kush dhe. po do më marrë vesh? Po, dhe s'po du... Hajde, hajde. Pa kjo veç për këto. Po, tani, tani ish marrë, tani ish marrë vesh. Tani mirët vesh, e. Hajde, Qysh bre, shkojmë? aj, Ama veç për Vullnet neve, nuk për më relacionin ashtu, Robi as- Gazit. To nga të mu, nuk mjatë shto. Ama, përfshihet në sekuencë me dikën që është në Kosovë. E s'po du m'ja përmen emrin se jam të... A, ja, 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 mja përmen emrin, ju. Jo, jam të, edhe jam të punu në qatë drejtim, a vëdin? Me nëzonë. Po, dhe kështu që... Atë, s'po du m'ja prish vetit fund, ashtu ne. Ama s'bën me, Vazhdoj me me pyetjen. përmen emrin, s'bën me përmen emrin, se ma një nëhët, No, me përmen emrin. Anonim në fund emrin. Qyre, he, a do me të mësu? Hajde be. A lumë po Do me gati? të, jo, s'luj, çfarë? veç qështu, E tani? edhe këto kontra. Orën tjetër. U kry. Qe, apelona me Ja, temën. super. Se dhe s'pe sha, a do njëm qorru. Eshe. 14 shë. Okej, jo. E zeza? Jo, i E kuqe. Ketë me të Në krejt kuqen jam sot. Por zotin. Sa s'tu më ishe me po? Ja, ja, më tani. Hajde 14 shi. Që e lloje? Gjakovor. Kjo është një sen që kështë pas qef më Jo. bë krejt. Tri lloje? U shkove. Ç'të mropa? Trilloje një lajm që kish dhez me të parën. Hajde se ti. I kapacitet. Që kështë dhezë me të parën. Shaj venin pak. Vendi robi të shket. Qa pas kemi jau lujt, po më doket. A? Po s'pas kemi jau lujt me Ama qëto. që ata që, që ata që preken, atë që, se- që edhe humorin e marrin seriozisht, që ata ishin. Pak. Të e këshyrë. Ja, ja, si mentori u martu. A, po na më herët vënë në gjithë. Se e robi. A, që ata po goja! Pa, një lajm sigurt në Kosovë që kështë dhezë tepër shumë. Po. Është që... Jo për bendin ai se Jo, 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 ajo, ta më punë. Ja, vëdin, është naj deputet që kështë dalë si... Op. Treta, shkoj me tretën, sille. Hajde. Deputet Ka. ka. Ku çfarë lajme ato na dhon. Shumë po të në deklarata bum. Po më rënë që të legislaturën e re, atë atë tjetrën. Ta ta tjetër. Hajde, kuq, nesh. Nish kuq. Dhe më nesh 3, Ti zeza e torë për ti që si të kuqesh. Cilla është? Nesh 3, 14. Cila do këtë femna ma seksi shqiptare? Po s'pjashin më në. Qa më kjo pyetje? Qa kjo pyetje më bë? Tani. Femna ma seksi shqiptare. Po cilla ty me shije tone. Që se mroni kuqe, ajo më së Dhomi, dhomi. Santiana. Santiana! Themi pas pak. E, kjo është rubrika nga Hepsi. A e keni po bre veç qatë pikën të Sami Frashëri bre. Atë pjesë të Prishtinës e ka zbukuru, ka pos nevoj Hepsi me na zbukuru Prishtinën. Edhe te Qafa. Te Qafa shumë mirë do ke. Inter... A? Te Qafa do ke. Shumë, shumë, shumë bukur, mo për ushqim s'po flasim e me do senën çdo ditë të reja që qesin. Thank you që ekzistoni. Edhe në Orllat e ka pari. Edhe në Orllat e katuni jem në Graf se ka një super pikë. Po, zotin. Au, perfekt. Shumë pikë, avi që Shqipni ka 3 4 e lidhe mo për Kosovë. Number one janë. Vullnet, kush po do m'ja nisi pari? Ama kush fillon i pari? është. Aga, jo. Prej Gostivari. Gostivari. Hajde. Kush është? I ki dyja tyti pas kam. S'ka lidhe, po të mos e lexo këta, po. Hajde. Mos e lexo këta. A m'ja bo Vullnetit a? Robi pyet Santin, Santi, a pja nise para ti. Santi, ke fillu lot, ke fitu lotën në vlerë 500.000 euro. A ki fer? A ki fer? I lumi aj. Tashmër jo. Po thirin nga lotaria me të njoftu që i ke fitu. Po kushti është me kallzu ku kimi harxhu secilin cent. Që po shpejt thirin këta për pore. A, dha, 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 që pe mojnë qoke. Bruce Lee. Mos e Vullneti. Alo? Telebingo. Telebingo. E çka thithni familja juaj? Çka thith gruaja juaj? Qa po thoj? 500.000 euro i pas na fitu. Po? Me gërvesh dhe fito. A ka nej kusht? Po. Qa po Me thoj? kallzu ku kam i harxhu. Ja, unë nuk di, ja, centëm cent, Centëm cent. centëm cent, jo vlla, s'di unë. Thuj 400.000 euro një javë, 100.000 euro rushe kumlla, për që ato dy javë një javë. Jo, më nuk më me të kallzu 500.000 euro centëm cent ku i harxhoj unë. 500.000 euro në veti. Kuq, natën e mirë. Nalja. Këtë budall. Bile, bile, u dasht, u dasht, u dasht mi shojt. Alo! Se del aj. O, sa dik ta si, o, ta ndonë. O, e kërë që një katër epizoda na henë lidhje. Si sa dik, o? Po. O, më falë. Po, ka, më falë, pa sha shpilë nosë nuk e kum ditë. Se dy qysh Sadik edhe Ama veç pak. Ku e Sadik ti, pse po fol me njërin e gabum? Dike. Kur të gjo nuk i, kur të gjo nuk i, ti pikë ti gja. S'ka hajër për Robertit. Po, numrin privat a që? A kini kemi? Një kemi që thuja mërë, thuja se në të marrë me shpirti. Ale Sadik, hajtë njëmi ma vonë. A ki ato të pëllën me shku në Shkup në herë? A ka për sheja? Po, Sadik të shkemi zemër, a je mirë, që shje? Me përsheja, jashta? Me përshe? Po, përshe pa të kam. S'po që në Sadik, po po që përsheja. Që shke qaj njëri më shëlleta perdet, e vitë me. A, ki Sadik, hajtë, shimi, shimi, u krymë. Jashtë të prit. Mos thirr më të robi kur. Një tajmë, u krymë. Çka muni me bo? Shimi. Që du në më shpesosh? Për hajrë Bajrami! Let's go!